Noizy po vjen me një bashkëpunim me artistin e njohur shqiptar. Para 6 ditesh, Noizy dhe Elgit Doda sollën për publikun bashkëpunimin e tyre të parë nën titullin Vetem tie, pjesëmarrëse në Top Fest. Pas këtij dueti, dyshja bashkuan përsëri forcat për një tjetër këngë të suksesshme me titullin Pamu. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Me sa duket, artistët janë bërë sërish bashkë për të sjellë një tjetër hit. Këtë lajm e ka konfirmuar Elgiti përmes një postimi në rrjetet sociale ku shihet Noizy nga studioja muzikore. Another one, unë dhe Noizy, ka shkruar Doda kras fotos. Kujtojmë që projekti më i fundit i Elgitit mban titullin Thar, publikuar rreth një muaj më parë. Nga ana tjetër, Noizy solli dy javë më parë një freestyle, një diss i hapur për të gjithë kundërshtarët e tij. You